Makuturia disa personave në momente fatkesie kalon çdo limit të etjes për të vjedhur apo për lart do gjë të mundshme me qëllim përfitimin e të mirave materiale që më pas gjenerojnë para. Një rast shumë i rënd u zbulua dje në Tiranë, ku njerëz të veshur me uniformë policie dhe një pedagoge e Akademisë së Mbrojtjes me gradën shkencore janë kapur duke vjedhur pakot me ushqime dhe batanie të dorëzuara nga Fondacioni Fundjava Ndryshe. Ndihma këto që duhet të shkonin për personat e pastre të prekur nga tërmeti. Altin Zekaj me detyrë, shefi seksionit të rendit pranë komisariatit të Rinës dhe gruaja e tij, Valbona Zekaj, janë të dyshuar si protagonist kryesor të vjedhjes së ndihmave duke arritur të marrin dhe të çojnë në banesën e prindërve të tyre plot 15 qese me ushqime të paketuara dhe 7 batanie. Ndërkohë, 18 pako me ushqime të këtij fondacioni janë gjetur dhe janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Sipas akuzës, pedagogja Zeka ishte ajo që siguronte ushqimet dhe më pas e jepte bashkëshortit të saj, i cili urdhëronte një punojës tjetër policie, Ervin Haxhillarin, që t'i dërgonte pakot me ushqime në banesën e prindërve të Valbonës, ku jetonte dhe vëllai i zjarfikës Alban Taulla. Mes personave të arrestuar është dhe zjarfikësi Taulla dhe komandanti i skuadrës së seksionit dhe rendit në komisariatin e Rinasit Ervin Haxhillari. Ky i fundit ka vendosur të bashkëpunojë me policinë duke treguar të gjithë se çfarë kishte ndodhur. Ndaj këtij punojësi policia e prokuroria ka kërkuar në gjykat caktimin e masës së sigurisë arrest në shtëpi. Ndërsa për dy kunetërt, Altin Zekaj dhe Alban Taulla, është kërkuar masa e sigurisë arrest me burg. Për pedagogën Zekaj është kërkuar që hetimet të vijojnë në gjendje të lirë. Nga rrjetet sociale është siguruar një video amatorë që tregonte një furgon me targat e ministrisë së brendshme, i cili po shkarkonte pakot me ushqime dhe batanie në rrugën Xhanzife Keko në Tiranë. Menjëherë është kryer verifikimi i targës dhe ka rezultuar se ky furgon përdoret nga departamenti i kufirit dhe migracionit. Shërbimet e policisë kanë shkuar në vendin ku ishte shkarkuar furgoni i policisë dhe tekst në banesë është paraqitur Alban Taulla me detyrë zjarfikës. Është ushtruar një kontroll në banesën e Taullës ku janë gjetur dhe sekuestruar pakot me ushqime dhe batanie. Ndërkohë gjatë hetimeve është identifikuar dhe polici Ervin Haxhillari që ka shërbyer si shoferi i furgonit, i cili pasi është ndaluar nga policia ka pohuar se në lidhje me përdorimin e furgonit të ministrisë së brendshme, ai është urdhëruar nga shefi rendit të komisariatit të Rinasit Altin Zekaj për të marrë një sasi ndihmash që i kishte siguruar bashkëshortja e tij përmes njohjeve të saj personale. Polici tregon se këtë ndihmë duhet t'i dërgonte në banesën e vjerrës së shefit të rendit shkurtë Taulla, ndërsa pjesën tjetër për 20 pako ishte urdhëruar për t'i çuar në zyrën Altin Zekaj. Lidhur me vjedhjen e pakove me ushqime dhe batanie, është marrë në pyetje dhe shefi rendit në komisariatin e Rinasit Altin Zekaj.